Kemi ardhurit verës, njerëzit se kanë mega, kanë duhet ndalin, të knaqen. Tani më thuj diçka, ku do të shkosh të verë për pushime? Po. Po, faktikisht... Qa plani ki me po, kë, që është tek... Na thuj diçka, si njerëzit janë shumë kreshtarë. Po, faktikisht, në Washington DC, do të kaloj, dhe me thonë, muaj në gusht. Dhe aty, dhe me thonë... Ma, ama ne, shkot, më pare po, si të vërsh... Shkom, mi bëj takim ati Bidenin, si s'po e shof të rezi fare dhe po, Bidenin. Po, po, se ka probleme me qunin, se... Po, se... Te, ikën, del, vërdal... Ka disa probleme me qunin, se i ka dalë, dhe me thonë, një gjikat kundra qunit i gjeja se është morë me arme, me... Janë drogë, me gjene, po... Fëmijës, e, po, po... Ditë që jem fëmija, po, po, na vje keqë, dhe me thonë, se... Fëmija... S'ta bë dhe përëndia, është e vërtetë. Mm-hmm. Po, po kë ka dhënë shumë shenja, po tani ka shumë të shpeshta, po dalin shumë videot e ti. Po. Ti bën disa reagimet, besoj se ke parë ato të fundit. Po, duhet ditur që gjithmonë në Amerikë, 51-49 kompi rubrikën me ato demokratëve, dhe me thonë, mund të lutë një përqindja e vogël, dhe me thonë, në votë, dhe me thonë, po, po. Mm-hmm. Ke rast me Bushin, në vitin 2000 fiteti për 20 vota, ha? 20 vota, ha? Gjithë Amerikën për 20 vota. është shumë politike fort, ha? Ti e di po, që... Po, me Trumpin, si do tjetë këtë herë? Po, unë faktikisht jam republikan dhe dëshiroj që Trump të fitoj zgjedhjet e 2024-ës me 5 nëntor 2024-ës, pasi edhe gruan e kanë ka Slovenia, dhe si që dini në sazonë, dhëndri ti Kushneri do investoj miliarda euro. Dhe kemi mikë shpije. Po, dhe me thonë, dhe është një riu i përsosur për ne, pasi duhet ditur që republikanët futën Shqipërinë në NATO. Me Bushin kemi mardhënje, me familjen Bush kemi mardhënje shumë mira, dhe kështu që këta mardhënje do thedohen dhe me shumë, dhe atëres ne para 5-6 muajve kishim në këshillin sigurimeve, kishim presidencën e Këshillit Sigurimeve, dhe kështu që Shqipëria kur s'ka qenë as lartë në politikën e saj internacionale. Ka që lartë, së që është të mi? Është një hap pozitiv, dhe me thonë, për vëndin dhe për kriminalistin Rama një sukses i merituar. Po, se po më delim tem, për shkak se edhe nuk jenë ataku. Po, është të vërtetë. Tani si ka mundësisë, edhe ndjekësit e mi, që në ndjekin vazhdimisht po, video të uaj, këte fletë pozitivisht për Ramën, po, te je në përtakimet dhe në po, protestat e po, opozitës. Po faktikisht... Ma nisi një miku, më thoi, jako ke analistin të në po, po, ja dhe i përgjigjim shkurtimisht ati. Shkurtimisht, se kanë kan interes njështë, duhet mi vlerësua. Po, so, unë jam politikon. Tani, politikon karriere? Po, tani politikon... Duhet ditur që nëna ime ka qenë deputete 12 vite. 12 vite deputete. Po, do të thonë unë kam gjak politikën. Jo se po, un tani mos e infiltruam le të themi apo. Un tani jam aty ku është problemi. Ashtu si sheni ju gazetarët aty ku është problemi, aty ndodhem edhe unë. Qoft me opozitën, qoft me Partinë Socialiste, jak un i një gjithë politikanët e vendit. Dhe ata thuhet, do të thonë. Unë kam ndonjë disa herë, po do ta bëjmë sot i temën e të dy, ti të bësh dalësh po, në rolin e gazetarit, themi se kush është më e ke parasysh vetë. Mos e themë po, të shprehem për çështje po, etike. Nga ta. Do të flasim pak për futbollin se sot është. Do të kalojmë futbollin, më ikë më shmangë, do të shkojmë në Shqipëri. Washington DC do të kalojmë ke futbollin. Ç'a do të bësh atje? Ç'a pushimesh? Më fol pak për pushimet, me këtë kalosh, është tek janë shumë kurioztar njerëz. Po tani pushimet do fillojnë në muajin gusht, gjatë gjithë muajit gusht. Do morë $20,000 Amerikan. Jo, do i morë me vete, do me thonë që të kemë kash dhe do i deklaroj në aeroport para se të nisëm se ndryshe do mi blokej, no? Se ti e di që më shumë se $10,000 po do të deklaru se ndryshe quhen ilegale. Ti e di që në aeroport dhe një gjilpër ta kesh e gjenë me aparaturë me gjëra, do me thonë jo $20,000 dhe kështu që atje $20,000 po, me vete për në Amerikë. Do rezervoj një hotel të mirë me 4 yje ose 5 si hotel Tirana. Po. Edhe ditën do shëtisi, do bëj fotografi si punë gazetarie. Vetëm dish. Po e kam një shoqe. Shoqe atë francezën. Po, e njohin gjithë. Jo, është këtu nga Tirana. Ki gjithë shoqet u ndjen. Po, nga Tirana është. Kur është njofje New Henry e re? Po. Këta ditë, dhe me thonë, u takuam të liqeni artificial. Po si e njohë këta?
Po, ishte ullur ati duke ledzu një liber. Sa bukur, sa romantik. Edhe u afrova, i thash, mund t'ullem, tha ullu. Ullu, e? Edhe thash... A ishe vetëme? Vetëme, e kalohet ditën, i thash, me ledzime. Jo, tha, po, i dashëri, i tha, ka ko që më është larguar, po, në Suedi më duket. Në Suedi? Po, edhe tha, jam vetëm. Pa, i thash, tani, është gjino, një gocë ka që bukur të rje vetëm. I thedi, e? Po, edhe, aty, ma tani ishte një turk që shiste akullore. Ata di turqit aty bashkë që janë të liqeni aty, ku merë treni që rëtullohet aty. Edhe, eftova për një akullore që ti ullet temperatura. Sa bukur, i kam e një lidhjen e perl, më perl e liber, akullore, po, temperaturë në zetë, ulla... Gjithka romantike dhe me thane, nga mungote vetëm diskoteka. Me gota apo me kaush ti? Me kaush, pasi a i bënd të shaka dhe me thane, ja fuste të poshtu stani dhe kaush i në zirëte. Po ti nuk... Nuk regove, nuk regove, ja. Nuk regove, nuk bëndi të gjesit. Si bëjnë turqit, që janë në muzlit turqit, nuk janë këshu. Ti e di që Turqia ka qenë 500 vjetë e ne dhe i respektim ata i respektim. Por fustanit nuk e bën nisë, po pastaj? Pa e bërë, mërë, bërë, nuk e shpiga. Edhe pastaj, vazhduam të shëtisim ande nga pishinat e ku janë poshtë, ku janë ata ndërtesat e reja. Dëshim shkem të kopsi zoologjik, mi për ishte mbyllës, ishte 6 i mramjes, edhe thaën tani kafsht, i fusim kafas. Po, edhe pastaj erdhëm qendër. Erdhëm qendër, bashkë? Erdhëm qendër. Bashkë me libër, me gjitha kulore, apo kulore? Edhe shkom të rogë në ri. Thash dëmojmë një dhomë, edhe dhe bisetim qëtë. Direkt biset parë? Po, nuk e vënejo, unë e... E habiq nuk ka, nuk... Te rogë njëri, e ke regjistrin ati i shkosh, ta jap datën e gjitha i ketë gjitha të evidentume, o? Kush ka dyshime, bra, për gjithë ju skeptikët, që thoni që janë histori filmës dhe një brosh, që kemi shumë komendet tjela, që janë, nuk është mirë, thonë, ka shumë nga të gjithë dhe takë, ne nuk mund zbrazim trunin tonë dhe mbushim tyre, o? Po besoj, le të besoj, po mos besoj, herën tjetër do besoj. Do vi momentin që të besoj. A, është vërtet. Politikan, bra, politikan, kështu ndodhe me politikën dhe politikanën shqiptar. Edhe, shkurt i mirë, dhe me thonë, atë do të amonë në Washington, dhe... Do të vi dhe në Washington? Po, atë... Mos, shi se me ndojta një në gjithë, mos të shafru, kjo ty si të ka kuptu që ti dhe i kështë Amerike e kanë... Po faktikisht, unë këtë e kam përqesh dhe nga ju, se ju më keni bërë të njohur, dhe me thonë. Edhe pra gjë ajo ditë gjithçka për mua. Kështu që unë isha era parë që shija atë ajo. Të njëjtë. Një të më mirë se sa njëo veten, se i kishte pas gjitha të mia të. Unë nuk isha i huaj për të, domethënë. Ajo ishte e qetë me mua dhe fliste lirisht dhe as 5 minuta më futi. Ja, 5 minuta nitë. As 5 minuta më futi krahun. Aty dhe më shoqërohet, do të thonë sikur të ishim ne një orë që nga fëmijëria. Shumë romantike e gjitha. Po diçka e bukur. Por shkom te dhoma, ishte me vask aty. E mbushëm me ujë të ngrohtë, i thash mbushë me temperaturën që i durohet dora, do të thonë. Po. Edhe aty ushtrim, do të thonë, e lam një peshqir aty që të mos ta rishiste këmba kur dalim. Detajet e gjitha. Po, edhe kishte një sport vogël me parfume, me sapune, me gjëra, e i hodhëm gjitha aty në si të bëhet. Po, u shku më aty. Faktikisht unë të shëta mbush me shamponje, po thash kush mble me arka shamponje të futëm aty shtifë vasken. Të mbushim me shamponje. Për zotin e kishte dëshirë, do të thonë, me shamponje, së të shtrihemi. A thash e bëjmë herë tjetër. S'ka gjë. Edhe aty bënim më abet, dhe me thonë, unë isha shtri i pari, a je u futë si përmenje, dhe me thonë, edhe... Direk vaskë, po, edhe i dollën se i kishtë të cicat të kështu, dhe i dollën jashtë të ujtët të kështu, dhe si komardare ke prasisha të ndetë. A, sa romantike se ishte. Këtu po, si do mos kështë kësa, ishte... Po, edhe ato mëjët e cicatve ato, shumë bukra, desha të bëj fotografi, pa të thash, dhe bën e kalzim polici, dhe bën e kalzim polici dhe dhe kem probleme, ma mirë, thash. Qëndruat gjatë aty? Po, faktikisht ishte ora 8 i darkës, deri në mes notë, dhe me thonë, dhe pas të ja fletëm gjumë, bëm një 2-3 erë dashuri, pas të ja ushtrim, unë si përsaj. Një përshë të artë anë i legët e hotelit, i paguajtët bashkë? Ja, ishte 160 euro,
160 euro. Unë do me dhoni pagova, për një natë. Shisi për të shohë është, kur kalojnë këtë, të shohën shumë... Po, me vëmëndje. Pa janë kore shtarë, zë gjithetër. Unë si jam alergjik nga rastet tila. Nuk e ka. Po, tani do flasim për futbolin. Për futbolin, kalojnë për futbolin. Pra, me këtë të shkosh atje në Washington, në? Po. Sa du të qëndroni atje që ta mbyllin? Po, 28 ditë. 28 ditë. Po, si të e bësh me këtë francezën, në? Po, francezët unë i kam thënë. Prish raportet me francezët? Jo, janë gjithmonë më të salduara, po është puna që pranvera nuk vjen me një lule, ti e di atë. Si nuk vjen me lule. Po tani unë e kam një, po një nuk mjafton, ëh, duhet shumë, domethënë që ta shfrytëzosh jetën ashtu si duhet, ëh, pasi me një edhe mërzitesh edhe është si puna tash në gjithë drejtë darkë fasule. Ashtu është me një. Nuk e ndjek atë gjyshin. Gjyshi është ka 70 vjet me gjyshin. Plaku me plakën kanë afër 30-40 vjetë, po nuk dhe ndjek ato, sa kur vje funi, kom doktoratura, unë e shonë ndryshe e ndryshe. E përcakto dhe doktoratura, e thot e dyshë, një nga, apo jo? Po doktoratura, dhe me thonë, kemi aftësi tjera, dhe me thonë, se si... Jo, mësish... Se si arsjetim, o, dhe me thonë... Ajo s'ka asjetë probleme, ajo është shumë dhe kort dhe francezja, pra, ke raport mirë me dhe. Ajo është e përjeqme për mua, se... A te ke parë, nuk e zëvënsome asnjë. Ne kemi asnjë dhe të forë, sa... I kemi besimi 100% dhe njëri tjetrit.